come, come. Mamungo, si te mi patisco non giù, mamungo, cuieti e cuiamo, mamungo, nu che dice tu cacciù, mamungo, aman, mamungo. Mamungo, se te mi fatti scangio, mamungo, ti c'è una cesme cui amor, mamungo, o ti tirone cui amor, mamungo, amango, aman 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 po ta shrefikut yalla tanava mi kam bu shrefiku ai katen dhe të vjen o po paguj në gaznia refik në këtë vend. O keni qilu refik, jemë bre, gjashtë vlazëni. O maj madhin këtë ven, a i basa refik. Keni qilu refik, jemë bre, gjashtë vlazëni. O maj madhin katër dhe dhe vjetë, mi pas ka bujnë, në jenë onë. Son te pasarevi, pongoni son kamanoma, potashkila na lije. Pashto njerë, edhe njerë në mëndë vazlive, refiku t'i rëmë të zetjetor në linjës, pra Shkodrat nga Gjilani, përshëndesin që të nënishmit, refikut, i rojnë 14 vjetorin e linjës, refikut. Jalla në këtë vërë, dalava në rëllë, o dalava të rëllë, o për Shkodrat shener, në dojnë me kollë, o në dojnë me kollë. Historia, oh no no historia. Në këtë venë që në shishme, jaj sot e kashie, oh jaj sot e kashie. Po goni shoka man, tash mos po nisiri. Po ta shumë zbo një seri, për që është vlasni Adelina. Po ta shkëtë Venedjegi, po ta shkëtë Venedjegi. Kom Adelina, jala! E njerë special për që është vlasni Shkodran që përshëndesin. Besoj vlone madre fiki një rojnë në tërët vitorin e lindjes. I sholla me një qimë dronë vira të ljumë tëra. Yaşa yaşa.
ρε φίγουν. Έλα. Yeah.
yaşa yaşa. Vokalı biraz. Hadi uşun gençler derim. Bravo. Kadro të dojnë Lirios pashtu edhe njerë Shabaraica, përshëndet special Kondurka, Presheva Kiron Misardin Svisër Pushimet gërshme përshëndet e Elin Mika Kumanova Qyni Qika, Shagarihut, Dona Në basë të pashtu me përësim, një shatelit Qyni Sushë, Shagarihut Special brand një shkodroni për shëndet Miss Albanin Në dhe zhjumë Zabir Viroti së vetë kështë Alja shënë Le
Fino u fljakom, fino u fljakom, fino u fljakom.